Partia Demokratike Dega Lushnjë organizoi dje një protestë qytetare për të ngritur shqetësimet lidhur me gjendjen e spitalit të Lushnjës dhe kushtet me të cilat përballen pacientët dhe stafi mjekësor. Protesta u zhvillua një ditë pas zgjedhjes së kryetarit të ri të Degës, Gentian Çela. Qindra qytetarë u mblodhën në hyrje të spitalit ku shprehen pakënaqësitë e tyre për problematikat që sipas tyre kanë shoqëruar prej vitesh këtë institucion shëndetësor. Protestuesit kërkuan investime konkrete për përmirësimin e kushteve, shtimin e shërbimeve dhe pajisjeve mjekësore, si dhe statusin rajonal për spitalin e Lushnjës. Qytetarët e këtij qyteti kanë nevojë për një spital ku të shkojnë kur nuk janë mirë në gjendje e tyre shëndetësore. Zoti e ka dhënë jetën që ne të kryejmë shkaqet për të ruajtur shëndetin dhe jo ta shkatërrojmë atë. Ky nuk është spital, ky është stall. Ky është një turp, dhe një turp i madh që bëjnë ta. Dhe kërkoj që për këto spitalin e Lushnjës që të gjitha, edhe për dializat që i bëjnë, që vënë fjere, vënë kudo, të përktuar ka ndërtesa, ka plot. Ëndra që ne kemi pas të shpallës spital rajonal për bashkinë Lushnjës. Gjatë fjalës së tyre qytetarët ndanë përvoja personale lidhur me trajtimin dhe shërbimet e marra në spital, por vlerësuan punën dhe përkushtimin e mjekëve dhe infermierëve. Personalisht jam një nga ato bashkëvuajtëse të këtyre dyerve, jo më larg se para një viti kam rrezikuar të humbas jetën për shkak të një hemorragjie dhe turpi më i madh ishte që këtu nuk ishte gjak që të më dhuronin. Duhet më vinin vëllezërit nga Greqia që dhuronin ato 2 pika gjaku për mua që unë të jem këtu sot dhe të ngres zërin dhe për të tjerë që mund të kenë të njëjtat halle dhe probleme si unë. Ne pse të vëmë në Fier, ku jemi 52 qytetarë nga Lushnja, që vëmë në Fier me 2 turne, nga Lushnja, nga Divjaka, plus pastaj ka dhe nga që vëmë në Berat, ka dhe në Durrës, nga Lushnja, dhe në Tiranë. Pse mos vi këtu dializa këtu, se lekët e dializës ata i marrin privatët. Pas protestës para spitalit, protestuesit marshuan në rrugën kryesore të qytetit drejt bashkisë. Në përfundim të saj, deputeti i Partisë Demokratike Sajmir Korreshi falenderoi qytetarët për pjesëmarrjen dhe mbështetjen, duke deklaruar se protestat për problematikat që shqetësojnë komunitetin do të vazhdojnë. Ishte kënaqësi të merja pjesë bashkë me qytetarët e Lushnjës, në atë që Lushnjë djeg më shumë, në atë që Lushnjë dha më shumë, në atë që Lushnjë deri tani nuk e kanë zgjidhur kurrë për spitalin e Lushnjës. Kjo ishte protestë qytetarësh, protestë për atë spital të Lushnjës, protest për gjithë ato që mungojnë këtu qytet. Kjo është e para një serie patjetër, kjo është e para një serie, sot lushnjarët u zgjuan, sot lushnjarët nuk folën për parti, por folën për spital. Është trishtim që të mos t'i dëgjosh këta lushnjarëve në ndaj bëjthirrje. Jo sot nga sheshi më i bukur i Lushnjës, i bëjthirrje të gjithë pushtetarëve aty që kanë në dorë fatet e lushnjarëve. E para, spitali duhet kthehet rajonal, është kërkesë e panegocueshme të gjithë qytetarëve lushnjarë. E dyta, rregullimi i gjithë ambienteve dhe jo vetëm e një kasolle, dhe e treta, shërbim falas ashtu siç është premtuar për ato që paguajnë gjithë njerëzit.